Tërmet, tërmet në PDK. A do të ndahet PDK në tri grupe? Sipas rezultateve të fundit të KQZ-së që po dalin deri më sot, janë mbi 20.000 vota të PDK-së që janë vjedhë. Do me thonë, veç një pjesë që është rinumru deri me tash, kalon 20 mijshin. Po me bo e me i rinumru krejt votat e PDK-së, dalin 100.000 vota të vjedhuna, edhe ato të vjedhuna në mes veti. Pse po them tërmet, se dikun ka me kërsit, nuk ka qare pa dal, e me ajo mlefi që është mush mrena PDK-s, që janë tri grupe, pa shpërthy. Bedria i pafuqishëm që është e din krejt Kosovë, që ai nuk ka fuqi me kontrollu, ato kanë majtë si njeri që s'ka pas konflikte me asnjënën palë, me grupe që janë mrena PDK-s, edhe kanë majtë deri sot që shtu të shty, hajt, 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 po tash po del që tërmeti është afër, veç ku të kërset mrena qëtyne 2-3 ditëve që ka me ardhë. Pse po tham, kur pisho sa hajnia ish bo aty mrena, sa votat ju kishin vjedh njerëzve që i kanë shti veç për me marrë votat atyne, edhe me edhon tyne të mëdhajve, Xhavit Halitit, Enver Hoxhës, Bekim Haxhiut, e djalit Sami Lushtakut, e atina tjetrit, e ati tjetrit, qëtyne që fitojnë gjithë si deputet. Tash, ata që janë kandidat, që janë konë listë ma poshtë atje edhe që ju kanë vjedh ka 2-3 mijë vota, unë nuk besoj që ai njeri nuk ka me reagu, se njeri normal reagon kur i beson një partije me hi në qatë parti, edhe që e parti ta vjedh votën tonë, ja qënë dikuj tjetër, është pak e ronë. Se njeri ka besu PDK-s për me hi si kandidat në PDK. Edhe me thonë tash më qu mas një mujve që janë kry zgjedhjet, dalin krejt ato hajni, kjo është pak e çuditshme. Një mundet me gabu 100 vota, 200. Hajde mundesh me gabu 50 vota, 10 vota. Hajde dhe 1.000 vota, për shembull. Ama ti s'mundesh me 20.000 vota, s'mundesh me i gabu. Ato është qëllim, ato është veç hajni. Po këta për hajni nuk e kanë gale, se këta që 30 vjet mas luftës, veç hajnien e kanë pas në gjak. Tjetër sen, kur gjo nuk kanë pas këta përveç hajnies. Veç hajni, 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 deri sot. Edhe atyne nuk ju duket interesant kur gjo. Po unë besoj që këta që janë vjedh, kandidat që ju kanë marrë votat, këta kanë me konë ata njerëz që nesër ose mas nesër kanë më que me fol edhe me thonë vërtetën që pse më vjedh vota mu. Po edhe në qoftë se 3 vota i kum fitu, po që ato janë të mijat. Pse 3 votat e mia më qurë me edhon Xhavit Halitit? Që ta unë nuk moj me kuptu qysh njeri nuk reagon për shembull për votat e veta. Thot, jo, po në emën demokracisë, në emën partisë, unë s'moj me dal me thonë që më kanë vjedh votat. Del më thoje, çfarë do partije që t'jesh, në Vetëvendosje, në LDK, në PDK, që atin që ju kanë vjedh votat, del më thoje që ma keni vjedh votën, hajna, qaj që e ka vjedh është hajn, pa marrë parasysh në cilën parti është. Pse me vjedh vota njerit? Pse e keni shti me qëllim? E keni di që një X personi mundet me t'i pru 6.000 vota, e keni shti, edhe që ato 6.000 vota nuk ja leni atina, ja vjedhni e prap, ai jet me 200 vota. A në fakt ai ka pru 6.000 vota në parti. Ai ka pru 6.000 vota edhe për veti. Po ju ja vjoni, e leni pas një hiq. Edhe për qëto krejt arsye, PDK-ja, unë besoj që mrena 3 dite, ka me bo tërmeti mrena ato, edhe ka me nda në tri grupe. Cilët janë grupet, ka me bo një video special për grupet që janë në sipërfaqe, që kërkush nuk guxon me i fol edhe me i përmend, unë nesër mas nesër kam me bo një video dhe kam me ju kallzu me detaje cilat janë grupet mrena PDK-s, që luftojnë njëna tjetrën edhe pe të tri grupeve e luftojnë secila e lufton njëna tjetrën, nuk janë dy bashkë e një kundra, po tri grupe, trijat e luftojnë njëna tjetrën njëjtë, barabart. Tash cili ka me fitu, nuk e di, ama për që ka me shkatru, që ta të sigurt e di që PDK-ja kur bëhet 3 dit deri në 5 dit, PDK-ja ka me shkatru ma zi se LDK-ja. Se këta të PDK-s kanë me u nda krejt, këta të LDK-s kanë me që ato 13%, po këta shtyhen rrokën e bërtasin e anena kënena, po apet në fund rrinë bashkë ato dhe rrinë që ata 13%. Ama PDK nuk rrinë bashkë. Në PDK kanë me da tri grupe të ndryshme, ose tri, dy parti të reja, e një ka me met PDK si gjithmonë, edhe dy parti tjera që kanë me konë në të ardhmen në zgjedhjet kur do që të bëhen, PDK ka me shku me tri parti të ndryshme me hi në zgjedhjet e ardhshme. Edhe ka me ra, s'po tham si PSD-ja, po besoj që ka me ra si Fatmir Lima qështu, 12.000 vota, 13.000, 15.000, se njëna i merr 15.000, tjetra 12.000, tjetra i merr një 22.000 vota, krejt. Ama, kur janë ato të shkepta, trijat një ka një, ato as pragin se kalojnë. Nëse i bashkangjitën Fatmir Limës, rrinë bashkë, shkojnë që atje në bazen banjës, knaqen të la, llafe ma bet sharkijat me veti ato, veni është i rrafsht, te bazeni i banjës Malishevë, ata verës kanë kohë mu knaq ato, shashtrisen, nxehtë po, me hangër me pi po, sharkije çifteli po, patriota po, kong po, tana të mirat kanë me u knaq, kanë me u knaq, të ngu, të folë, të ngu, e të knu. Se tjetër sen, nuk besoj që ka me sen PDK-s.